Gjenario Klosi dhe Armand Thaçi janë arrestuar këtë të mërkur pasi u kapën në flagrancë duke ju shitur lëndë narkotike nxënësve në dy shkolla në Kamës. Gjatë kontrollit të kryer, 23-vjeçarit Klosi u gjetën 15 doza të lëndës së dyshuar narkotike cannabis sativa. Ndërsa 28-vjeçari Thaçi kishte thyer masën e sigurisë arrest në shtëpi për veprën penale ndihma për kalim të paligjshëm të kufive, të caktuar nga gjykata e shkallës së parë Gjirokastër. Pavarësisht nismës së marrë vite më parë nga Ministria e Arsimit për prezencën e oficerit të sigurisë me qëllim garantimin e mbrojtjes së nxënësve, jo vetëm brenda territoreve të shkollës, por edhe përreth saj, duket se ky vendim nuk përgjen zbatim. Prezenca oficerit të sigurisë në shkollë parandalon gjarje të tilla, si kjo e së mërkurës, ku shumë pranë ambienteve të shkollës nxënësit blinin lëndë narkotike, apo kujtojmë gjarjen e pak ditëve më parë në Laç, ku gjimnazistët u konfliktuan me njëri tjetrin dhe situata percipitoi deri në nxjerrjen dhe përdorimin e armëve.